Në shfaqjen e radhës kryeministrit morën vesh se Njësisë Bashkiake nr. 6 do t'i financohet një projekt. Edhe me financimin e këtij projekti, për të cilin Bashkia e Tiranës nuk ka asnjë dieni, shuma që akordohet Bashkisë Tiranë është vetëm 1% e fondit të zhvillimit të rajoneve. Qytetarët e Tiranës kontribuojnë me 45% të ardhurave totale në buxhetin e shtetit. Tirana është qyteti me numrin më të madh të popullsisë në vend, ndërsa qeveria vendos të akordojë vetëm 1% të fondit të financimit për zhvillimin e rajoneve.